ti ka ka dal, opa. Ka dal, opa. Po ka dal, ka dal, që u bo? Se lakmia të shtin rrugëve të këqija që ka jem. Më rëndësi është me pas zemrën e pasun. No, të ma morë mitë. Ja, po ti ja. Ma po ti ja kërcire. Për për tani. Për kjo. Po po. Për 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 kjo. Po po, ka dal, ka dal. Ka dal ti ka dal, ka dal. Po. Ka dal, po. Po ka dal, ka dal, që u bo? Ha çiki, ha çiki. Po jo, mjeshtri ujt është, ja kom thirrën për ujë. Hin mrena, hin mrena, hin mrena se hurna bo në zotit vrap, hin mrena. Pa dal, Hin mrena. Dal. Na fal bre, hin mrena. Po e di, po kujtohet se të kush. Ti Hin, hin, hin mrena, hin. Hin se hurna bo në. Hin mrena! Ngom qa po të thom që si reni të pështova. Kur ma mos shë në bortonin, a more vesh? Çdo ditë që to ki mund po. Ani hajt se e shohmi pra. Es, delën prej oborri. O zemër bre, bo gjysore, si të më kallzu për çka ke, Po, çka je për gut, a je për gut në ca? Po, se të Jo, qysh do. ku ki me shku? Dal me për gut, babi se den, mamit i kom thonë me ma shkru babin. Pse mas pari se ke vesh fustanin që të dash? Unë e qem, dhe që tash jam të të thonë, kom dalë qysh si për gut, sa as flokë s'kom mujtë me shtre, i lidha flokë puna se babi është jashtë. Po vesh, a din çfarë surprize? Çfarë surprize? Nuk e din. Sena është e vërtet apo që kam po në Jo, kjo s'ekziston, kjo s'është s'ekziston. Preke? Ama, o zot, knena jam shumë e gëzume knena. O jeti, para se me pranu qëta po du diçka me të thonë. Sot kom folë me mamin tem. Edhe i kom thonë mamit tem se kam me dalë n'darkë me ty. Po? Kam me folë diçka shumë serioz. Mami jem nuk është pajtimit na dy me konë bashkë. Ti e din sa shumë unë e du ty. Po ti e din sa shumë luftoj për atë familja. Mami jem po më thotë se ti po merresh me punë të këqija, gjithashtu edhe kush i po me punë të këqija. Po ti a mirësh çka thojnë njerëz, a çka sheh ti, çka don ti? Edi, nëse don unë me ta pranu qëta, se s'ka më këte. Ti do të më lënë shumë sene. Cilat sene? Punë të këqija. Besar, cilat sene, unë s... Ne, ajo është tjetër temë. Unë jetoj për aty në sene. Të kupton? Teshat ajo, kjo ka. Unë jetoj për aty në gjona, nuk më me miliona ato gjona që shmendon ti, se në gjona që s'lihen. Luksi, ajo, kjo, kerri, pishina, Qa mendon ti? Do më thonë ty A ma mendon shumë... që e bëhen ato, wow, shkop magjik? Jo, Do më thonë për ty ka ma shumë rëndësi jeta luksi se sa unë, do më thonë ti nuk mush me rreziku për mu, kurse unë për ty du të me rreziku me lanë familjen tem. familjen tone. E pse unë as për rrezikoj? As po rrezikoj unë, edhe unë familjes tem nuk janë pro. Nuk unë rrezik. Edhe ata ma qojnë kryt çdo ditë, jo kështu, jo ashtu, jo pse, jo ku, jo... Jo kom atje, jo gjoja ato, jo... Po, me di senet e mia. Kupton? Edhe si për familje tonë, si për familje teme, je të thonë, ja gjoja, gjoja, çka? Ma sakt, thuma. Po baba jot mas pari. A ke të myt në ditë kur erdhëm? Kur me baba jot ke të myt? Baba jot. Si me kon, si me kon e gërsirë. Vllovi jot, a mi 10 euro, 20 euro, alo pa njohët, alo pa... Ti, tash, okej, ti i ki të familjes, po nuk është... Këto janë gjonat... Që thua në tavolinë. Nuk janë që e kam familjes, po që ai që po thu ti e trem, është baba jem. E ky që ti paska lyp 10 euro, ty është vllavi jem, okej? E kështu që veç të A është kish në rregull? A kujdes, është në rregull sipas teje? rregull pa rregull, ajo është baba jem, edhe era por e fundit është ti babës tem i thu i trem, dhe kush të të Besar. Uj, qika jam ashtë tash u quve, a? Po bre mam, Po, ku ke qu vetë dhejta? ça i do po ti, mam, ça i do këto? O, kesh tu i mledh do rama, ma me bo një fli, sot mos jena krejt bashkë, me bo një fli. Po le bre nana, mos e qetë mos u lodh, se doli blena Po jo, i qika jeme, po ku lodhet nona për juve? Dhe jetën e jepi për juve. Qa ke diçka që si ta? Jo bre mam, s'po du me ta prish ditën. Mam, po ti do të me fol me mu. Qa u bo? Mam, Kallzon. e që erdha me thonë më falë, se mirë e kishe pas. Pse? Je nda me ta? Po mam, dova me Edin. E moj qika jeme. Ka thonë nona se nuk ka prind të keq në këtë botë. As non, as bab të keq. E të kom mësu se qa kem kalu na, mos me kalu jo. E për qata të kom thonë, se lakmia të shtin rrugëve të këqija që ka jem. Më rëndësi është me pas zemrën e pasun. Se pasunia sot është, nesër s'është. Ti ke me qu jetë me qatë person. E nuk kom pas qa me të pa keq që ka jeme. Po nuk ki qa me ba. Qysh do që të është, ndodh çka të ndodh, ti te familja e ki derën gjithmonë qelë. Kur nuk e kem dorë për juve, asnjëherë. Hajde qika jeme, mos tanin se jeta vazhdon. Qysh të është kismet? Hajde, hajde tash një mam. Hec. Shkoj minin e nonës e pja. Mini, mini, mini. Oj, ma që kanë me minin e nonës. Po i Qa po bre? Ba? Qa ke bo? Po quhet, pa hiri. Pa hiri që kjo, a? Me gore, a? Po qysh? Ec, mana. Ec. Ua, pa hiri. Pa hiri! Shka bedi, shka më jam qit. Bab, qu. Qu. Qa ka, i karot lega? Karot lega, po Bab? E ku mrok me guri. I po s'po quhet. Qa i ki bo? Me guri, a dita, e u rroga, u rroga, pa hiri këto. Po? Ec, mana. Ja, na myt. Pa hiri e ku mrok. E ku mrok me diçka të e ne kemi. Qa i ki bo? E ku mrok pa hiri këtu. Ec, ec. Maje kryt mirë. Po maje. Se po qi. Po maje kryt. Bab, qu, qu. E ku mrok me diçka pa hiri, po se ti kur me qa, he. Qa i ki bo? E rroga. po. Ec, mana. Mrena. Qu, be, bab, bab. Bab, mirë? Qu, bab. Qu, qu. E mirë? Pe ma duj! Ju. Po nalu, qa u bo? Qa u bo? Çka u bo? A je më i normal? O, ku, ku për mu një shpi budall? A që ki? Po ky ujë tash! Mirë, tri ujë që e kom thirrën e! Pa ujë tash ta. Na fal bre, na fal se e ka keq kuptu. Kush je ti? Mirë është ujë. Po qysh kush jeti bani qa po ta dhe keq kush jeti. Ka këtim të... Kim sa nuk po. Veç e ka thua çka ka më po. O, bre, ku, ku qa ka me të bo? Hey, A ti se ka me të bëj? e pse s'ka ujë? Uro. Bre, ta të lejti. Edhe këtë sene të po psh. Aksion. Ti të lëmë se kom e do. Jo, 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 o, kësan, del kësan! Mo, be mos kesh ta përina po ashtu. Jo! O, zot! Fal, s'po më pyet. A ki bo në fështiona? Po. Pse s'ka ujë? Pse keq? Vrajtë të dyrë të më. Ku? Të dyrë. Pi, be, po, çfarë je? Po gjën ty ve komve? Ta vajt bëse të kaljan edhe ti. Ku po nuk ku po nuk po për punë ku marrë vrajtë. Mos kesh, më do për me kesh, o bje. Ani zemër, pra, se po bona gati në shpejt e shpejt, pra, sa shu shu deshta me vesh diçka tjetër, po jem të vesh qatë fustan, pra. E tani... Ja, qato, qato, gjysh, gjysh. Hajt, u bo jetë, hajt, puthi, ciao. Ciao, ciao. Kesh. Surprizë. Po ti tha zemër? Sina. Ai, e.